Edhe në KZAZ-në numër 18 në Bulqizë puna vijon normalisht për përgatitjen e procesit të votimit të datës 25 prill. Edhe në këtë komision zonal të administrimit zgjedhor kanë bërritur një pjesë e bazës materiale që do të vendosë të dielën e 25 prillit në çdo qendër votimi. Sekretari kësaj KZAZ-je Durim Balla tha se deri tani janë bërritur kamrat e vëzhgimit që do të vendosen në çdo qendër votimi, kutijat e fsheta për votimin dhe materiale mbrojtëse anti-Covid. Balla u shpreh se nga këto materiale të mbërritura nuk ka asnjë mungesë dhe se të gjitha janë sjellë sipas numrit të qendrave të votimit. Ka ardhur pikërisht baza materiale, kanë ardhur kutijat e fsheta, kanë ardhur kamrat e sigurisë që do të punojnë në qendrat e votimit. KZAZ numër 18 Bulqizë ka 49 qendra votimi. Kanë ardhur një pjesë logjistikës në lidhje me masat anti-Covid sipër antarëve të KZAZ-s. Ashtu edhe për këtë antar të Komisionit Qendrë të Votimit. KZAZ Bulqizë përbëhet nga 7 antarë, kryetari është Pritim Kërkuti, profesor i Partisë Socialiste, në kryetari e Fërmëneta, profesor i Partisë Demokratike, dhe antarë tjerë nda si pas partive të PS-s, PD-s dhe një profesor si LSI-s. Policia në këta zgjedhje do tjetë identifikimi biometrik i votuesve, pasi i votuesi i parës të paraqiten Qendrë të Votimit do të shikohet në përmjet kartës së identifikimit nëse është ky person, pra do të identifikohet dhe me pas do të votohet. To janë pajisje elektronike të cilët vëshkohen në përmjet të kamrave të gjithë të qendrave të votimit dhe mendoj që është njësi në lidhje me sigurinë në këta zgjedhje. Ndarja pozicioneve në KZAZ numër 18 në Bulqizë është si në të gjithë vendin të Komisionit Zonale të Administrimit Zgjedhor me numër shift. Ku kryetari i përket forcës politike, Partia Socialiste, zëvendës kryetari dhe sekretari të Partisë Demokratike, ndërsa antarët janë nga PS, PD e LSI.